Shiko, kur fola për Janjevën kalonën, ta se Janjeva ishte vend I zhvillum. Edhe në aspektin ekonomik se çdo familje, nëse jo çdo familje, çdo e dyta, çdo e treta familje, këtu ka ushtru një zej. Ka ushtru zeje të drejt për drejt, ose ka qenë e inkuadrume të ajë që është marrë me një zej. Zej, artizanat. Krejt këtu, nëse do të flasim që për gjanat ashtë për diçmeris, luge, pirone, lule, lule, stoli, vath, unaz, këto që vijen flokut, të dijone, në gjitha ato janë përnu një njëf. Dikur edhe syzët janë përnu një njëf. Spëdi se qka së është përnu një njëf, gjithë qka.